Mi mbroma të nderuar teleshikues, ja ku jemi takuar përsëri në minutat e emisionit tonë të përjavshëm Meridianën 19. Mes ditën e 21 marsit, Durrësi përjetoi një ndër protestat më madhështore dhe njëkohësisht më qytetare të historisë së tij. Durrësakët vërshuan në shesh, duke mbështetur fuqishëm zërin e opozitës shqiptare. 21 marsi, një ditë e zgjedhur me shumë kujdes nga djatha, ishte data e dy simbolikave të mëdha. Së pari, kjo datë përkonte me fundin e dimrit, ose me nisjen e ekuinoksit pranveror, dhe së dyti, kjo datë përkonte edhe me fundin e errësirës. Pasi një ditë më parë, më 20 mars, kishte ndodhur eklipsi i pjesëshëm i diellit. Por cilat ishin motivet që i shtyn masivisht durrësakët drejt protestës opozitare? Pikërisht për të njohur më thellësisht me këto motive, ftoj të ndiqni opinionet, mendimet dhe analizat e qytetarëve durrësak. Kundra këtij regjimi që po na pushton gjithë anët. Varfëri ekonomike, drita, papunësi, gjithçka vetërrënimi do të thënë. Protestë sepse nga kushtet ekonomike, nga të gjitha gjonet, edhe ky shoku nuk ka punu fare mirë. Edhe ne për nai duhet ta heqim këtë. Edhe Ilir Meta që është bashkëpunëtori i këtij, duhet ta përzem. O Gjinov, shive, që e kalon Lulishën tu, Lulishë do të ishin të rregulla gjithë si gjithë bota. Për nai duhet dalim gjithë, jo vetëm unë. Por të gjithë ne duhet dalim që kjo pushtet, kjo si quhet kjo qeveri, kjo të mori masa sa më shpejt për ta bërë diçka Durrësi, se që në qytet i bukur, qytet i mrekullueshëm, mos ke çim. Lloj gjë. Për nai ne dalim që Ilir Meta tiki. Gjithmonë ka qenë shkatërrimtar i gjithë qeverive. Është shumë e qartë. Ju e dini shumë bukur se Shqipëria është në katastrofë, Shqipëria është hallë. Të gjithë njerëzit sot jetojnë, as jetojnë për shkak kanë nuk duan shpresë, duan jetë tjetër, duan një jetë. Pra nuk kanë marrë atë që kanë prit, ti nuk ka këtu të majt djatë, nuk ka lidhe fare, është i kaos, kaos i përgjithshme. Pa mbërësisht kësaj, kjo atë gjithë dikon në kriminalizimin e gjithë parlamentit, cili ju për e shikoni dhe ditës, popullë shqiptarë për njëk dhe ditës, ashtë me gjithmen, dhe unë i bëjë thire, të gjithë republikës, të gjithë njerëzve, të i bashkohen këti, kësaj këtëre proteste, të i bashkohen kësaj vrulli marë popullor, e cila do tjetë me gjithmen një frym, një entuziasm për gjithë qytetarët, për gjithë shqiptarët. Ne i përmysje të mjetë këti më në fenomeni që përnohë dita ditës. Ne vëjmë parlament me të fortit, vëjmë parlament me kriminalizim, me kriminal me të gjithë, dhe nga ka e frikë në gjithë moment. Nuk ka shpres askush në të gjithë të mënyra. Unë në kjo është shumë rrugë drejtë, është shumë rrugë mirë, pa kjo nuk është një, është një luftë për të pastru politikën, nuk është një luftë për të heq in apo dy për të kaminat, këtë problemet personale. Sot këndal kërkes vetëm për rritje i mirëqenje, për ullje të shpimit energjisë, edhe për punësim sa më shumë punësim, pra se gjënë tjetë s'ka në dalë, s'ka në dalë asë për luks, asë se në ka të vru për atë asë koha. Pse e njësot në këtë protest? Sot në këtë protest njëmi për varfrin, për pa punësin, për pa sigurin, se nuk imi sigur në vend tonë. Pra që duhen zhduk kriminelit, duhen zhduk ato që të korruptomit, duhen zhduk ato pushtetarë që se të pëllujnë me popullin dhe të përpasurojnë popullin është në ditë zezë. Për tom, një protest, ere nuk ndalën nga protesta. Pse jeni sot në protest? Edhe onë si bashkëfoshti për para, jam për kundër varfërisë, kundër papunësisë, kundër rritjes së shitjes energjisë, për në tjerë njëzë e në kemenuar nga parlamentet që kanë zëptuar parlamentin edhe për një për fatë njëzët, për këto jena. Pse jeni sot në këtë protest? Sot kemi ardhë për të protestuar për panarësi që kemi ndaj pushtetit, korupcioni që ka vajtë në piramidat të shtetit dhe qërë në këto kemi ardhë për të. Për kushte më të mira jetesës, për ulljen e çmimeve të energjisë elektrike, dhe për punësim të ty në trive që janë pa punë, me shkollë, me master, me kredit. Faleminderit. Pse jeni sot në protest? Për punësim, vllai dashur, edhe populli është shumë i zgjënjur nga keq qeverisja. Qoftë e Rames me Meden, qoftë e gjithë partive. Ne dum punë dhe as i gjë tjetër. Kush e meriton? Dhe jo lek edhe për provimet e shtetit që i japin.
qoftë mjekësi, qoftë në arsim kudo. Tjenë të regula edhe testimet e shtetit. Edhe testimet e shtetit. Faleminderit. Pse jeni sonte në këtë protestë? Fukara gëllë e malë. Fukara e malë. S'kemi pon, jemi pa pon. Dhe sot jam pa pon, kam një fëmijë për malë, kam gruam, vetë pa pon. Jam vetë i pesë shpirë, do paguaj dritë për gjatë. Edhe sot për zgjedh jetën time, protestën time. Arsye, jemi të pakënaqur. A kush? Kë ka gjëvi, më ke vëri mashtruese. Kjo e ikë erdhi me mashtrime. Nuk erdhi ashtu. Erdhi me mashtrime. Po çfarë arsye është keni dalë sot në protestë? Po morëm vetë në mjet njëri tjetrit që sot ka një miting Partia Demokratike. Me qenë se jemi demokrat, duam të japim atë knajsin tonë, për fitore tona, për arritje tona. Dhe kemi shumë arsye që të protestojmë. Kështu që protesta duhet zhvillohen për çdo ditë me këto kushte rrethana që ne janë kriju. Jo me 21 mars. Duhet të jetë për çdo datë, për çdo ditë protesta me këtë qeveri që po na qeveris. Mund të na rendisni disa nga këto arsye? Papunësia, rritja taksave, kriminaliteti. Përveç se kemi në rrugë, po shohim edhe në parlament, që të rendisim, hapim një blok. Me këto që pëndodhin, se nuk renditen. Asë shumë arsye kemi që dalim protest. Motivet janë për kënaqësi të pushtetit vendor, që thamë, sigur thamë më parë, për arsye sepse janë bërë shumë gjëra pa drejta, të cilat mbetemi pa kënaqur, dhe do kërkojmë drejtat tona, inshallah i arrim. Dhe syet janë që nga më të ndryshme, ku ka arritë përkajësit, papunësia, shkala nivelit fukaralikut, është bëllë një kasapan në, ose si ta qujmë, pjacën e Durrësit, që sëshme pjacën e Durrësit nga qenë, po është këtë thjesht në një betonjerë, aty nuk është nevoja me mjellë shumë palma, si ku i kemi pato, palmat janë lekë që mund të jimë punë shumë qytetarëve, që ka papunësit mëlle dhe këto lek për palmat hynë pun e familjet e fukareve. Shofin disa stonime që i qeveri aktuale për kryin edhe bashkia gjithashu. Një ajnë pak e nashur nga keq menagjimi që kam bë. Nuk është nevoja që në kohë fushatash të derdhen lek masive parë syrë. Si që zdijet, pak e nësit janë të mlaja, u priste shumë nga kjo qeveri, por njerëzit i ka morë fry, ka më ngrejt nga krevatin mjes, se zdin ku të përplasen, e zdin ku të shkojnë, e zdin që të bëjnë. Tani edhe përse i përket të sheshit Durrësit, që u bojë ri, kur ndërkohë që Durrësi me dy pika shi përmbytet, dagunave palma. Vojtja është e madhe, varfëria është e madhe. Do të thotë që nga mosha jone që plegjeris me fjalë edhe nga familjarët që papunësi e madhe, të gjitha që të mund dritat korrent, dritat që janë shtu paguam ata shiqë të ishte fantastike, e pamundur ta besoj se sa shumë ishte në atë shtet si është. Protestë më duket e drejtë, logjika ime. Nuk mund të do të kemë në tjetër. Më duket e drejtë se kur morë qeverin, ky që ka marrë tash, u duk sikur do patë diçka të madhe. E po, populli ngelet. Si më thafës popullore se që populli është bakti. Po pas i bariu i Zotit, më mirë ik. Te ide kam unë. Se ky qeveri është shumë pa lidhje këtu. Për vete, menon për vete, për popullin sot të mënu fare. Ne na kalon cop. Pse mos dalim? Kjo është. Cilat janë motivet e këtij zgënjimi? Tashi papunësia është bllokuar komplet puna. E dyta, njerëzit s'po dinë ku më shku më ose puna nuk është ashtu siç ishte përpara. Te kjo qeveris po jep as i frut, as i diçka. Do të thonë, qenë kërcësorë që janë për rinim papunësia, që njerëz s'ka ku të punësohet. E fillu në me këto dritat e shi, edhe
populli shqiptar që të bëjë, faktin jo kështu, të kishte gjetë në mënyrë tjetër. Arsyet janë shumë të mëdha, një nga arsyet kryesore pse ne duhet mbledhim është dekriminalizimi I parlamentit, një kaos të cilën e ka ngritur qeveria dhe sigurisht që ne do ta mbështesim. Arsyet e tjera janë papunësia, fukaralliku, na duhet një alternativë tjetër qeverisëse, sepse një Durrësi e meriton këtë gjë normalisht, jo sepse duhet. Protesta shumë e drejt, gjithë kanë të drejtën e tyre ligjore në radhë parë të protestojnë. Kanë dhe arsyet normale. Disa nga këto arsye janë niveli ekonomik, papunësia rritur, problemet që vijnë nga pushteti qendror, jo vetëm nga ai qendror, por edhe nga pushteti lokal, cilin e deri më sot e ka qeverisur zoti Vangjush Dako, që ka lënë Durrësin një vend në pikë hallit kur I thon, në pikën më të zezë. Duke bërë kështu që çdo familje, çdo qytetar të ketë një mori problemesh, një mori paknajsish. Edhe ky Edi s'po bën gjë për popullin, për Zotin, ne kemi jemi mi tub kalamoj. Asi ashtu gjithë po ka jemi po na jemi ujti dartu ngjynt aty në prospia. Tani na kanë vënë në majtë mundës. Është një papunësi e madhe. Varfëri e madhe. Njerëzit po mbysin veten. Me dritat problemi I madh, me ujin problemi I madh. Plagji ka problemet e vetën. Të gjitha këta në shtujnë neve që të shkojmë në protest. Kemi votuar për 20 vjet në kraun e majtë. Sidomos për bashkinë e Durrësit kemi votuar deri tani. Asgjë nuk ka bërë, asnjë rrugë nuk ka bërë. Për të gjitha këta, edhe s'ka pse t'ja japim ma votën ma. Deri tani jemi mbytur ma. Ta janë problemet, po më shumë kemi probleme ekonomike. Varfëria madhe. Do kërkojmë urgjent të bëhet rruga, se këtu nuk shtyhet ma. Vangjushi I kemi thënë disa herë neve, kemi shkuar atje, nuk në ka pritur mirë, nuk bëhet ajo rrugë. Ka 8 vjet që kemi votuar për atë, a do të bëjmë si mjetë, a do të bëjmë vidi tjetër. Nuk vendoset dorë këtu. Kanë bërë kënja zihu atje, e kanë bërë rrugën, këthe kanë lënë, kanë filluar tjetërën poshtë. Njërën lënë, tjetërën filluar. Kështu që Vangjushi këtu në ka gënjur neve. Këtu në këtë zonën, ku banoj unë dhe shumë banor të tjerë këtu, këtu është njërë infrastruktura zero. Kjo zonë administrohet nga pushteti vendor, këtu e 3-14 vjetë, dhe këtu të gjithë neve, shumisa e populatës të dhe familjarve, paguajmë taksa, taksa ndryshimi, taksa kanalizimesh, taksa... Shpijash dhe këtu nuk po gjelbrime qa mund t'i ketë vu taksat gjdo kush ka pas interes. Këtu është dritat gjdo gjë, do më thënë këtu po hapet një vjedhje e papam për këtë popull. Dhe besoj unë, jo vetëm unë, po pa dyshim dhe gjithë zona do jetë në protest për vetëm në arsye, se dhe ne po qa po na shofin sytë në për televizorët dhe qa po nxojmë me këtë qeverisje skandaloze mund të them me plot bindjen, sepse të këtu sikur nxojmë ne me 500 milion euro të vritet një person, një njeri, pak rëndësi se kush është, po këtu 500 milion euro të investojnë me një zonë ata do e kishën bëbaqë me lule. Dhe jo të vrasish një person, një njeri, dhe këtu të dalish në protest për të kërkuar të drejtën tënde dhe të punosh, dhe unë jam veti gjashti dhe nuk kam punë. Asë një person nuk kam katë kalamaj fëmi. Dhe këtu bëhet fjalë për laps dhe për buk edhe për fletore. Nuk bëhet fjalë për rilindje më të madhe këtu në këtë zonën e kretës. Dhe besoj, jo vetëm unë, por gjithë populli do të qohet për protestuar për drejtën e ti, për varfëri, për çdo gjë që të bëhet një diçka shumë më e mirë për këtë popull, për këtë zonë. Dhe besojmë, inshallah me shpresën e Zotit, se do bëhet diçka më mirë këtu në këtë vend. Kena morë pjesë gjimon edhe do morën. Ne e në kundra qeverisë që meret me vrasit. Tom Doshi thot dëmë vrasi Meta. Meta thot dëmë vrasi Rama. Që talen me popullin. Për të stëmë për papucin. Tjetër. Nuk ka pun, s'ka lek. A mendone se shërinia e pashpres? Po. Në këtë qeveri që është, po. Po motivet janë normal që shifet. Qeveria... Jo që thetë dubim regull, po së ashtë të bëha hysh regull, ashtë të olanë ma keqë, si ka kenë. Ashtë frikë e gjitha nëjtë, këj frikë të rishë shpita anë nësët, vetëm të rritëllë. Këj frikë të ecë është afer makineve. Plus, gjasë me kanë hu regull në për institucione, a si gjo nuk ka.
vetëm mashtrime. Shko të ujësjelësi, mu kanë vjetë një sahat ujtit, shko të ujësjelësi, hajtë dhe bjerë sahatin, s'kam që të bëjnë, thotë. Ja fusin, a fërfe. Pse të vefër dhe, sahatin e kam drejku. Hajdu dhe që kam një banë. Ashtë normal e, po këtu, vetëm korupcion. Masë anëj dhjet për i lirë meta, si kush është i lirë meta. Herë anëj, herë kënëj. Nuk është i venosën për asit jaj, vetëm për atët vetët. Masë anëj normal, i lirë meta me atë... Doshë, me tom doshin, ka një gjonë. Si këtë nuk dalin e ta. Si me keni kështë e thanë ka herë, Toma, si kështë është problemi. Nuk te, prandaj që i kanë bëha gjonat pshethës, del ke punë kështë. Si ja, gjash me ashtë të rridhim, si nuk ka gjah pa të rridhim, si me kenë, pa të rridhim e fusin tome në burg. Ska lidhe e po, pëse rrinim shefin e përzyrët njën i tjetërit, shu që duhet kishim dal ka herë, biles, nuk duhet i kishim nga votat hyç atyne. Po, popli, si popull, popli është si puna kalit, ka ta që i zotin, shka kalit. Para punës në kjo qeveri nuk ke siguri fare, unë ka fmi që kam shkollë, kam frikë me që, vetëm prej titoleve, prej gjithave. Problemi është të unë këtë qeveri nuk e anep zdot, qeveri e krimit, për them nuk di qa me thonë, papunësia është gjitha një, ku Garadhiku mo s'ka ku qkoj ma të ebër. Unë këtë qeveri nuk e kam dash asjerë edhe nuk e dua se një qeveri që është qeveri plenash, i thënë se fjallë. Kjo është menimi si qytetar i durë si që jamë. Kundër betonizimi qytetit, kundër varfëris që ka po emulon dita ditës, kundër krimit që përmullon këtë shtet, nga numri 2 i shtetit e deri ke i fundit. Dersa deputetet akuzojnë njën i tjetëri për krim, për ne këj popull duhet nëret me të mollë që të protestoj. Kryetari lësis, kryetari kuvendit, duhet t'japi dorëheqjen, përfaqëson një forcë politike që pa e fulliq. Ne qytetarët e Durrësit duhet dalim në proteste, sepse jemi të pasigurt që në fëmijët në shkolla, në gjem qeve, në bomba. Pa alarme të rreme, policia nuk është kërkuar. Ndryshe nga herët e tjera, kësaj radhe nuk patëm të ftuar në studio. Pasi të ftuarit e vërtet e emisionit Meridian 19 ishin qytetarët e thjesht Durrësak. Një falëndërim të veçantë për kolegun dhe mikun tim Olat Fama, i cili më mundësoj një pjesë të mirë të këtyre intervistave. Është ky momenti ndarjes, miru takofshim në emisionet e tjera.